Kompania telemarketingut Xerox në qytetin e Shkodrës tashmë do të operojë me ambjente të reja, të cilat u inaguruan këtë të enjte. Pervecse liderve të Xerox në gjithë Evropën, e pranishme në inagurim ishte edhe kryetarja e Bashkisë Shkoder Voltana Ademi. Kryebashkiakja Ademi e cilësoi aktivitetin e kësaj kompanie si një mundësi mjaft e mirë për rritjen ekonomike të familjeve shkodrane. Është një mirë që vjen Shkodrës, qytetarëve të Shkodrës. Kjo është pjesa jonë më e rëndësishme, është një emër i mirë dhe mendoj që me mundësinë që jepni ju, është një mundësi ekonomike për gjithë familjet, sidomos për të rinjt. Por mendoj që është edhe një emër i mirë që jepet Shkodrës, duke ju pasur ju këtu dhe duke na dhënë mundësinë që ne të kemi të punësuar në një sipërmarrje, sikur është emri Xerox. Ndërsa zëvendës presidenti i Xerox, Robert Van Diem, u shpre mjaft i lumtur për godinën dhe gjithë investimin në qytetin e Shkodrës, ndërsa theksoi se aktiviteti do të operojë edhe në gjuhë të tjera me qëllim rritjen dhe zhvillimin e zonës së veriut. We are very proud to open our new facility today together with the mayor. Jemi të kënaqur dhe të nderuar, sidomos për prezencën e pushtetarëve lokal, konkretisht kryebashkiakes Voltana Ademi si dhe përfaqësuesve të ambasadës amerikane. Ne jemi shumë të lumtur për investimet që kemi bërë në Shqipëri dhe punojësit aktual. Ne jemi të lumtur me godinën tonë të re dhe me marrjen e klientëve dhe më të fuqishëm në qytetin e Shkodrës për të operuar edhe në gjuhë të tjera me qëllim rritjen dhe zhvillimin e zonës së veriut dhe rritjen e punësimit të rinjve, por jo vetëm. Xerox ofron mundësi punësimi për të rinjt, por jo vetëm, që nga viti 2007 në qytetin e Shkodrës. Ndërkohë, të pranishëm në ceremoninë e inaugurimit të ambjenteve të reja të Xerox ishin edhe përfaqësues të ambasadës amerikane.